Pilinçi s'ka ardhë as për mashtrim, as për gënjeshtër. Pilinçi e njeh mirë historinë. Pilinçi e njeh mirë politikat. I ka parë me sytë e tij nëpër internime, nëpër burgje. I ka parë me sytë e tij në mërgim kam 50 e ca vjet. Pilinçi më shumë jeton në avion se sa në tokë. Edhe unë kam fëmijë, po s'i kam martuar. I kam martuar vëllezërit e mi, shoqëria ime në Amerikë. Sepse kam qenë edhe jam në shërbim të kombit të Amerikës e të Shqipërisë. Deri në atë minutë që unë kam jetën, unë jam shërbëtor. Unë nuk pyes për asnjeri. Unë kam armiq, se dikush thotë pse mban bodyguard. Bodyguardët e mi janë vullnetarë dashur shqiptarë, se më duan, se po bi Shqipërinë. Unë nuk kam armiq brenda nga Shqipëria. Këta janë miza kali, këta i shtyp me këmbë. Po unë kam armiq përtej kufirit. Sepse, unë jam dikushi. E sepse, unë di shumë gjëra. Sepse do të bi Shqipërinë, atë që donin patriotët e Shqipërisë. Atë që janë vrarë me shekuj e me shekuj. Unë jam ai që do ngre dy flamurët në çdo cep të tokës të kufirit natyror, që do të jenë flamuri shqiptar dhe flamuri amerikan.